fondeve në bujqësi, madje mund të bëjmë një krahasim me vitin 2023-2024, ka 9% më pak fonde për bujqësinë, duke ditur dhe problemet që ka i parti që pra ka bllokim të fondeve. Ka bllokim fondesh, mund të themi që vetë fermerët përballen me një sër sfidash tjera. Përveç faktit të metodës tradicionale të të bërit bujqësi, ato përballen me faktin e mungesës punojësve, boshatisjes së fshatrave. Mendosh që ato punojnë pjesa më e madhe, patjetër që janë fermerë të vegjël se punojnë pothuajse gjithë familjarët dhe në fund, nëse ato të bëjnë një llogari, pra të gjithë familjarët, të gjithë anëtarët e familjes duhet të kenë një pagë dhe një pak që tjetë një pak dinjitoze, dinjitoze, pa tjetër. Por në fakt, ato janë me probleme që në momentin që ato e prodhojnë produktin e më pas pikat e grumbullimit, ne edhim shumë mirë që i marrë me të shmime të ulta, më pas dhe këto kanë problematika tjera, sepse vinë me të shmimet, vinë të shmimet e importit me të shmime më konkuruese. Dhe unë si qytetare, pa tjetër që të shkoj të këtë shmimi më i ullët, sepse ne edhim shumë mirë që këto produkte, me rritjen e çmimeve, mua do më rëndoj buxhetin e familjes dhe patjetër që unë do drejtohem aty edhe pse ndoshta produktet vendase mund të jenë më të shëndetshme, më të shëndetshme, më të kontrolluara etj etj. Pra, i takon le të themi qeverisë në këto momente që të bëjë ndërhyrje sepse qeveria vete ka shpallur, jo se e ka shpallur, po ashtu është në fakt, sektorin e bujqësisë si një sektor strategjik. Pa. Por si mund ta si mund të jetë sektori i bujqësisë strategjik në momentin që nuk është konkurues në tregun vendas, e lërë më pastaj për të qenë konkurues në tregun e jashtëm. Dhe ato fermer të cilët të punojnë me tregun jashtë, pra eksportojnë, janë përballur me një problematik tjetër, me nënçmimin e euros, që ja ka vështirësuar akoma më tepër punën, sepse normalisht që për të qenë konkurues në treg, këto eksportues duhet të dalin me çmime konkuruese. Por nënçmimi i euros ka bërë që ato të jenë në një tjetër vështirësi. Pra, prandaj them që janë një sër problematikash. Kështu që jam shumë dakord me raportin tuaj. Është gjithë sistemi, pra, ku duhet të ndërhyet. Duhet një orientim dhe këtë orientim fare mirë dhe këshillim nga vetë fermerët që edhe këtë orientim dhe këshillim duhet ta bëjë deri diku shteti, pasi shteti ka gjithë forcën për të ndërhyrë dhe për ta bërë pra tregun shqiptar konkurues në tregun vend. Vetëm, por dhe për të rritë eksporte, se ne dim shumë mirë që kemi një bilans tregtar deri tani tashmë deficit, kështu që si mund bëhemi një vend me një ekonomi më të konsoliduar duke rritur eksportet.